Muza Competition është konkursi më i madh i modës në të gjitha trevat shqiptare. Ky projekt pra i dedikohet të rinjëve nga mosha 18 deri në moshën 35 vjeçare nga qytetet shqipfolse të rajonit të Ballkanit Perëndimor për t'i ofruar kështu atyre një spektër më të gjerë mundësish profesionale. Mjafton që ju të krijoni një koleksion i cili ka elemente të tradicionale dhe të aplikoni në mënyrë që të jeni pjesë e këtij konkursi, nga se ka akoma kohë, por detajet sa i përket konkursit në tërsi dhe të na tregoj më shumë sa i përket Muza Competition, un kam kënaqësinë që këtu në studio ta kem Andriola Kambon, drejtoresh e Unionit të Bashkive Shqiptare. Faleminderit shumë. Përshëndetje, shumë kënaqësi që jam edhe unë sot me ju që të prezantoj pikërisht për trit e Kosovës dhe Prishtinës, projekti më tri të muzës. Përveç emrit që ka ky projekt në tërsi, është realisht një projekt shumë i veçantë, i cili realisht po pritet shumë mirë dhe nga të rinjët. Pse keni vendosë që pikrisht të emronit Muza Competition? Në pak të emri, erdi në ato kafet në këto projekt, unë kam derin dhe kënajsin që t'jem me moderatoren e mirë njohur Rudina Magjistari, t'jem bashkëpunëtore në këto projekt, dhe në këto kafet tona të shpeshta, lindi dhe ideja e emrit, pra pritëshim për projektin, mendonim, pra projektin në fillimet e saj ishte një diçka shumë e gjërë, shumë e madhe, por akoma nuk është se ishte e formësuar, nuk ishte marrë ende atë formën e duhur, ose nuk ishte gjetur akoma themra akilit, për ta sjellë trashëgimin kulturore në një mundësi ekonomike. Dhe Muza, që lidhet me frymëzimin, dhe frymëzimi vjen pikërisht nga trit. Dhe ne këtë vit kemi Tiranën kryeqytet i rinisë evropiane. Dhe kjo ishte edhe thelbi që gjithë të rit e qyteteve shqiptare të jenë pjesë dhe ta shfrytëzojnë këtë mundësi shumë të mirë për të promovuar pikërisht nga Tirana, Tirana e kryeqendër e gjithë shqiptarëve. Dhe shpresoj dhe mendoj se është një projekt shumë i bukur. Ka ngjall emocion, ka ngjall motiv, pra ka shumë të rinë në Shqipëri, për shembull, është prit shumë mirë, ka një entuziazm, ka shumë aplikant, ka shumë pyetje rreth projektit, do të thotë që ka ngjall interes. Dhe shpresoj edhe nga trojet, në fakt, edhe nga qytete tjera shqipfolse ka pas shumë interes nga Malizi, nga Preshevë, nga Lugina e Preshevës, pikërisht nga Kosova. Dhe unë kam pas dhe nevojën që t'jem prezent të ndjej emocionin e të rive, që vinë dhe fakt i sjellin ato fizikisht. Dhe i pyes që kush ishte arsyeja, pse morët pjesë në këtë konkurs? Dhe di kush ishte përgjigja? Sepse kjo na motivon, është diçka që na jep dashuri për profesionin. Ne po kalojmë, për shembull, Shqipëria është në atë fazën që në pjesën e profesioneve është në një fazë tranzicioni, po përpiqet ka politikat ka ndodhur që të t'japim mundësi profesioneve të shohin ato si një mundësi, por ama këtë vit ne menduam që të sjellim pikërisht trashëgimin kulturore, që ta shohim si një mundësi ekonomike ose këtë si të shuhet ndryshe dhe ekonomia krijuese, dhe të mbështesim pikërisht të rit. Andriola, para se të flasim rreth detajeve të tjera sa i përket Muza Competition, le të shohim një promo të shkurtër temi kështu të konkursit dhe më pas rikthehemi dhe diskutojmë shumë. Fashion designit të aplikojnë në konkursin më të madh të modës në Shqipëri. Një konkurs me të vërtet i veçantë, Andriola. Faleminderit. Jo më kot kanë gjallë shumë kurreshti edhe nga të rinjët, po besoj. Është një konkurs, mendoj që në modën, pra në konkursin në fushën e modës do sjelli një risi, jo se s'ka ndodhur më parë, kanë projekte të tilla, ka pasur, jo në këtë lloj, jo në këtë lloj dimensione, jo në formata të tilla, jo për qytetet shqiptare, po nuk do të thotë se përjashtohen të rit që jetojnë në qytetet evropiane apo diaspora jon. Përkundrazi, janë të mirë se ardhur dhe i thrasim dhe i bëjmë thirrje. Nëse ka të rritë të talentuar që ndodhen në diasporë dhe kanë ëndër pjesën e dizajnerit dhe ta sjellin ato një element të trashëgimisë kulturore, ta sjellin në këtë ristilizimin në pjesën moderne, do ishte një mundësi e shkëlqyer dhe është momenti për ta shfrytëzuar. Çdo moment është i artë, çdo sekond është i çmuar. Që kështu unë i bëj thirrje në fakt të gjithë të rive nga mosha 18 deri në 35. Data 25 prill është faza e parë që mbyllet. Tashmë ne kemi filluar në datë 14 mars, kemi lançuar këtë projekt në Tiranë
dhe ka pas shumë aplikime. Tashmë dhe Kosova duhet jetë shumë prezent, sepse unë besoj të rritë të Kosovës, edhe jo vetëm të rritë të Kosovës, të gjithë të rritë në gjithë qytetet shqiptare, duhet jenë pjesë, sepse është një mundësi e shkëlqyer. Po, ka dhe talent. Kosova na ka treguar shumë mirë këtë pjesën e designer. Keni të rritë të talentuar, që në fakt në Shqipëri na frymëzon. Dhe besojmë, dhe gjërat që ju keni, në fakt, keni shumë të avancuar, sa ne pse ne mos mësojmë nga ju. Ky është qëllimi i Unionit, që secili të mësojë, të heci, dhe të kapim atë kohën, atë familjen europiane që duam, dhe ta kapim nëpërmjet ekonomisë krijuese. Ne kemi të rritë të talentuar që në fakt nëpër botë na bëjnë të ndjehemi krenar. Dhe ky mund të jetë edhe një moment i mirë që mund të jetë një mundësi e shkëlqyer për pjesën e profesioneve, tashmë ta rikthejm atë në një standard tjetër ose ta çojmë atë në një standard tjetër. Dhe shpresoj që të kemi, si të ka hecu dhe tani, të jetë dhe në fund. Dhe në fund. Dhe në fund. Andriona, e tham edhe pak e zë më parë, pra një mundësi shumë e mirë për ata të rinjë, të cilë duan të fillojnë një karierë të re, për të bërë dizajner në të ardhme, një dizajner e sukses shumë, por të rikthejemi pjesëmarjes në konkurs. Kush mund të marë pjesë në të? Ka ndo një kriter bazë, e kuptuan pra moshën, që nga moshat 18 dhe në moshën 30 e 5 vjeçare, po, mund të marrin pjesë, por kriteret të tjera ka pas? Pra, ato, ne, në fakt, kriteret, nëse ka pas një përvojt, nëse dikush është ka një profesion, e ushtron, ka një biznes, që do të atëshojnë në një faz tjetër, pra të gjithë nuk është e kemi bërë kufizime, në fakt, e kemi lënë një fush të lirë, të hapur. Pra, duam që gjithë të rritë ta kenë këtë lloj mundësie. Në Thelb, e gjithë ky projekt ka turizmi. Dhe turizmi nuk shifet dot pa trashëgiminë kulturore. Dhe nëse ne kemi marrë dhe nëse e shikojmë me kujdes spotin, spoti në fakt promovon tre veshje. Veshjen e Shqipërisë mesme, veshjen e Malcisë dhe veshjen e Zadrimës. Po nuk pra se cila, pra Malcia e Madhe, Shqipëria mesme, e gjithë zonat. Pra përpiqemi që në përmjet trashëgimisë kulturore, ne të promovojmë qytetet tona, të promovojmë të rritë, të japë natyre një mundësi. Dhe duke promovuar trashëgimin kulturore, ne themi që kemi mundësi ekonomike. Pra kjo trashëgimia që ne e lem në hares dhe nuk e shofim si një mundësi, e ke si një mundësi ekonomike dhe ti mund t'jesh në qytetet evropiane, po aq dinjitos sa një njeri evropian. Dhe kjo është gjithë logjika. Pra në përmjet këti projekti, ne ndërkohë promovojmë dhe qytetet tona, promovojmë Prishtinën, promovojmë pjesën e Luginës Preshevës, pra qytetet e vogla që nuk kanë këtë lloj hapësire televizive që të marrin vëmendje, por ndërkohë promovojmë qytetet tjera më të vogla, të malit zi që kemi Tuzin, kemi Ulqinin, pra qytetet shqiptare që janë të mrekullueshme, që kemi Plavën, Gucin, e kështu me radhë, gjithë qytetet tjera. Pra ky projekt në thelbin e tij ka turizmin dhe Unioni i Bashkive Shqiptare në rajon ka që në startimin e ti, fokusin e ti ka pas turizmi rajonal dhe të promovojmë pikërish vlerat që ne kemi, kulinarin, trashëgimin kulturore. Dhe këto na bëjnë që të hecim më parë dhe të japi një impuls tjetër ekonomisë lokale, se nuk mundet dot ekonomia lokale të heci dot nëse nuk janë të gjitha degët e zhvilluara. Pra, ne kemi filluar me PR-in e qytetit, kemi filluar me prezentimin e zonjave të suksesshme në gjithë qytetet shqiptare, dhe kemi promovuar destinacionet turistike, kemi bërë paketa turistike në tre lloj dimensionesh, tashmë kemi ardhë në një këndvështrim tjetër, sjellim të rit në vëmendje, se pikërisht ky është viti i rinisë, por dhe ne dhe Prishtina, dy kryeqendrat e shqiptaris, duhet t'japin një model suksesi që ne hecim shpejt dhe kemi mundësi, pra jemi paralel në këtë gjë. Dhe në fakt gjej rastin dhe mundësinë të falenderoj të kryetarin e komunës së Prishtinës, zoti Përparim Rama, që së bashku me kryetarin Veliaj janë dy liderat e këti projekti që kujdesen dhe ndërkohë dhe janë mbështetës dhe support jo se jo kryetarët të tjerë, gjithë kryetarët, Unionit tashmë është një familje madhe, një platforme madhe, por dy kryeqendrat më të mëdhaja janë dhe ato që po japin një support më të madhë, pikërish për të rritë.
Andriola, unë doja të ndalëshim pak edhe tek fazat që i presin pjesëmarrësit. Faza parë është pra pjesëmarrja, prezentimi këtyre koleksioneve. Më pas, çfarë faza e dytë do jetë faza që nga ne do pranojmë deri tani ne kemi pas gati 200-250 aplikime dhe më shumë, mos gaboj në numër, se nuk di sot se si ka qenë rrjedha e aplikimeve. Deri tashmë, deri në datën 25 prill, që është dita e fundit, dhe kemi lënë 4 ditë kohë juristë që ne kemi një juri prestigjioze që përfaqësohet të gjithë qytetet e anëtarëve të Unionit, kanë bërë propozimet e tyre dhe ne jemi munduar që gjithë rajoni të jetë i përfaqësuar në këtë juri prestigjioze që kemi. Dhe mendojmë, fazën e dytë kemi 30 aplikantë nga besoj nga 200-200 ca aplikime, do dalin vetëm 30. Nga 30, në fazën finale, që do duhet dhe të përgatiten veshjet, vetëm fazën finale, që është qeshori, datën ne akoma, se Covid-i na mësoi që mos vendosim data fikse, por mendohet që t'je data 15 qeshor, po ende nuk e din të fiksuar, shpresojmë nuk kemi surpriza nga pandemia, shpresojmë që mos të kemi surpriza të tila, dhe vetëm 10 aplikantët e fundit të fazës 3 do jenë ato që do kenë, do përgatisin veshjet me gjithë aksesorët e mundësh që duhet për një sfilat. Vetë kjo do jetë në format spektakli, do zhvillohet në sheshin Skënderbe, do jetë spektakli më i madh i modës shqiptare. Do jetë... Jo më kote që ajtëm të tilë që në apje të këti emisioni. Do jetë spektakli më i madh i modës shqiptare, por do jetë dhe një model për të vijuar. Ambicia e këti projektit të është që ne ta kthejmë në traditë. Pra, nuk do jetë vetëm këtë vit në Tiranë, po ne shpresojmë që këtë vit tjetë suksesi, dhe vitin tjetër ne do jemi në Prishtinë. Prishtina është dhe vit që do ketë zhvillime të reja, po është një qëndër kulturore që ka shumë mundësi për të promovuar në aspektet tjera. Pse jo? Ata të rinjë, themi kështu, që duan t'jen pjesë e këti konkursi, duhet që në atë koleksionin që ata prezentojnë para jush, të kenë të kombinuar modernën me tradicionalin, të kenë të pak të një element që ta përmbaj, ta përmblir, themi kështu, roba tradicionale. Pra, një element shumë i vogël, këtë mund tjetë. Thjesht, se si ne cilim në formatin modern, që ne mund të avesim në mbrëmja, ne mund të avesim gjatë ditës. Pra, si mund të akthem këto në tjetë e përdiqma, tjetë e përdoshma, që këto zonjat artizane, gratë artizane, që ne kemi duar arta i quajmë në, që në fakt me punën që bëjnë janë pak të vlerësuara, i jepet një mundësi e shkëllqyre. Pra, ne e shikojmë si një faktor zinxhir ekonomik. Një dizajner i mirë do punsoj dhe zonjat artizane që do shëndisin. Kështu do jetë rjeti i dyqaneve. Ne përpiqem që këto 10 konkurentët e fundit, po jo se 30 që ja nuk do ketë mundësi që të promovohet, ketë një mundësi punësimi dhe tjetë pjesë aktive e kësaj familjes që ne pëndërtojmë, por 10 që ja do ketë mundësi që koleksionin që ka përgatitur do ketë dyqane të caktuara që do shesin pikërish këto veshje dhe do promovojmë këto veshje. Ne do jemi promotor të mirë të rive, të talentuar, dhe do japim atyre të gjithë mundësin e mundur që ne kemi hapsirë. Përveç pra ruajtjes e elementeve të trashëgimisë kulturore, cilat janë qëllimet tuaja që i keni vënë ju vetës në këtë konkurs? Nga se në faqen juaj, në web faqen tuaj, pashë se një 3-4 qëllime kryesore bazë të temi kështu. Qëllimet, në fakt, unë pak më lartë ceka që pjesa e profesioneve. Pra, ne të rikthejmë të rritë e profesionet, të kthejmë, të shohim si një mundësi, pra, këtë ekonomin kreative, të kthejmë si një mundësi të artë. Pra, Covid-i e bëri që ne, se cili nga të rritë, gjeti një mundësi se si të zhvillonte diçka, se ishim të gjithë të papërgatitur psikologikisht dhe e solit. Tash më ka arti moment që ne duhet ta riorganizojmë dhe t'i drejtojmë të rritë, pikërisht e kjo ekonomia kreative dhe të hapësira e dyqaneve online, se si këto t'i kthejmë dhe t'jenë një mundësi financiare shumë e mirë, për një të ardhme të sigurt, pra, e gjithë kjo është logika. Jo vetëm këto, ne kemi të qëllim tjetër e parësorë është rjetizimi të rive,
është një ndër faktorët kryesor. Nëse ne punojmë se cili një në Tiranë, një në Prishtinë, po se cili është i talentuar, nëse bëhemi bashkë, arrim, realizojmë, mendoj, gjëra shumë bukra, por jemi dhe më të koordinuar, po jemi dhe më të fuqishëm. Kjo tregon, pra, në ekonomi, hecet, nëse hecim gjithë sinkron në të njëtën kohë, dhe nuk hecim dot një pak më shpejt, tjetëri pak më avash, pra kërkohet një hecje e shpejt në mënyrë paralele. Dhe me qenë se jemi dhe ka fundi i bisedës, kush do t'i vlerësoj të gjitha këto koleksione? Ne në fakt kemi një, une teksova që kemi një ri shumë të prestigjose dhe unë dhjem e nderuar, po edhe ky projekt po hecën dhe ka pas këtë mbështetje falë dhe emrave tyre punëve të tyre që kanë bërë dhe kanë realizuar. Kemi për shembull Hedidon Halitin, që kemi piktorin tonë shumë të mirë, shumë të njohur. Kemi modelen famoze, që themi, që na ka krenuar në gjithë pasarela dhe Mina Cunmullaj. Kemi Maldrin Sahitin nga i Prishtinës, gjithashtu na ka bërë të ndjehemi krenar dhe motivon shumë të ri. Në Tiranë, për shembull, është dizajn, pra është një stilisti që na bën të vajzë, ose të rritë dhe vajzat e Tiranës duan që t'jenë dhe të stilizoj një fustan pikërisht nga stilisti i mirë njohur. Kemi edhe shumë e shumë të tjerë personalitete që janë pjesë e kësa jurie. Me të vërtet një mundësi shumë e mirë për këta pjesëmarrës e cilë do t'jenë pjesë e këti konkursin, nga se do t'kene mundësin që t'mësojnë diçka të ri, përveç pjesëmarrës dhe... Kemi dhe Ardiana Matoshin, që kemi artisën e mirë njohë që është Prishtinës, pra kemi dy përfaqësues nga Prishtina, pikërish për të qënë pjesë e kësa jurie që do vlerësojmë pikërish të punën dhe pjesëmarrjen e këti konkurse. Në fund të këti konkursi do të shpallën tre fitues, fituesi do të shpërblehen me mjete monetare. Pse keni vendosë që të shpërbleni pjesëmarrësit me këtë mënyrë, apo ndoshta keni menduar që t'i ndihmoni në fillimin e një start-up biznesi, nga se shumë nga ta ndoshta edhe nuk kanë mundësi që të fillojnë një start-up biznesi. Po, ky është qëllimi. Pra, si nëse ne kemi vendosur 3 çmime, kemi marrë parasysh logjika ka qenë që ne vim nga koha e pandemisë. Kriza ekonomike ka bërë të sajnë, për të rritë në këtë moment që gjithë jemi pjesa orientimit gjithmonë ka qenë problematike, a do arrim do të kapim kohën e humbur, dhe çmimet janë vendosur në këtë lloj arsyetime, që ne të vim ndihmë financiare, po ndërkohë dhe pjesa e start-upëve, ato mund të kenë dhe një biznes të ngritur, kur ti jep një mundësi tjetër ekonomike, zhvillohet akoma më tepër, punson akoma të ri më tepër, këto zonjat artizane, gratë artizane që punojnë, punësohen, japet një treg i ri pune dhe rritet vlera e punës. Pra gjithë kjo është logjika pse ne kemi vendosur që të kemi çmimet të jenë në format, çmimet janë shumë të mira, mendoj, që të motivojnë të rritë dhe të marrin pjesë të rritë e talentuar, të rritë që ka një ëndër për të realizuar dhe mendoj se kjo është mundësia. Për të filluar një karierë të re. Andriola, faleminderit shumë për kohën dhe për të gjitha këto informacione që na dha sa i përket Muza Competition, e që realisht edhe sipas bisedës që ne bëm, po del të jetë konkursi më i madh i modës për trevat shqiptare. Faleminderit, ishte shumë kënaqësi që të isha sot me ju këtu. Faleminderit shumë.